edhe pak të lamë dhe i qikë si me qëllim që edhe para tribunës me e bo vizitën Vareza, sepse Islami e kakte që nga botë tjetër kalon këtë botë, po nga kjo botë prapë me heret në botën tjetër, edhe varet janë shpia e parë, udhimi i parë për këtë botë e ahiretit që quhet me shkuke Allahu Gjellëshanu Gjellë Gjellar. Neve sot, kër jemi në këmë Vareza, kemi dy gjëra që i bënë muslimani. Para, bënë lutje për ato që kanë hikë për parë nesh. Profeti Alayhis Salam thoshte, nahnu insha Allahu bikumul lahiqun. Dhe ne do të takohemi me ju. I thoshte, kër shkonte në Vareza, thoshte, selamu alaikum ahle diyar min al-qaumi al-mu'minin. Dhe ne insha Allahu bikumul lahiqun. I jepte selam, thoshte, ne jo shumë lartë, do vim dhe do t'ju takojmë. Kjo është i etapë që do e kalojmë që gjithë. I gjalli dhe i përjashtmi është vetëm Allahu Gjellëshanu, që ka qenë gjithmonë, do jetë gjithmonë dhe i nuk vdes kur. Prandaj një nga emrat më të famshëm të tij është El Hayyul Qayyum, i gjalli dhe i përjashtmi, i përhershëm. Pastaj gjithë ne jemi udhëtar. Ato që janë akoma gjallë bëjnë dua për ato që kanë vdekur. Ato që s'kan ardhur akoma në këtë botë bëjnë dua për ato që janë gjallë tani që do vdesin. Kjo është i etapë që do ta kalojmë që gjithë. Po me Allahun para edhe me besimin e thellë që sundusin e besisë dhe me kufijet tona për të bërë veprat mira shpresojmë wa ma indallahi khairun lil abrar, ajo që do t'ju gjejë që Allahu thotë është më e mirë se ajo që e lë në dynjë. Dhe profeti alayhis salam ka thonë kush shikon nga kjo botë me lut kur ka pa mirësitë Allahut atje ku shkon shpirti, thotë me lut me ardhur këtu nuk vjen më. Se kjo botë duket e madhe shumë sa jemi këtu, sa e lem ne këtë ja kuptojmë vlerën kur shkojmë atje ka afër Allahut xhelleshanu. Ku do të na stabilizojë ai me rahmetin dhe me faljen dhe me mëshirën e vet. Ajo që ne do bëjmë inshallah do jetë duaja për Hoxha Kubasibin për gjithë të varre që janë këtu. Më shpresoj shumë që Allahu xhelleshanu mëshirues i madh. Ai është më i mëshirshëm me njeriu se sa nëna me fëmin. Shpesh janë transmetuar transmetime që ato që bëjnë dua për ato që kanë dhujet Allahu xhelleshanu ja pranon dhe ja çon kurat dhe ja çon lehtësim. Ose kanë nëjtë dënim, ja qënë lecim për nga dënimi, ose lërgim total, ato që janë mirësi, ashton mirësit Allahu Gjellëshanu. Dhe ne atë do, me modestit madhe, sot të gojnë dua Allahu të barët e u të alo. E lam para tribune, sepse gjithë se cilin nga ne, që beson botën tjetër, Vareza ka një lojë refleksioni. Bilës për tu që ditë është, edhe atje Shqipni që Vareza pojnë gjithë mirë. Edhe i që zbeson, edhe i që beson pak, edhe i që e ka me dyshim botën tjetër, ti shikosh në Vareza, thu, kështu të këshin qeni ashtë Vareza, ishë ndërtu trojet shqiptare. Por, natyra e dobet e njëriut, kur e shef që ikën nga kjo botë, bohet i mirë, sa shko atje në qytet, apo fshat ku doj që shko i hutohet. Eve i shala në mboft Allah nga ato që nuk hutohet mi kolaj. Amin. Ot Allah u gjatë, se për të mërë të bilhak, dhe li ke ma kërë vjen vdekja me të vërtetën dhe kjo është ajo që mundohet mi u shmang njeriu. S'du të zgjatem këtë pjesë sepse dielli është